Përshëndetje mirë dhe mirë se po takohemi edhe sot në një edicion tjetër të Personen. Personen sot ka dy të ftuar sportist. Ata janë kampionat të shumë fisht Kosovës, mirë po që pusinojnë edhe garat evropiane dhe ato botrore. Suksesi tyre u po dukshëm edhe nga kompanitë më prestigjioze si në Kosovë edhe ato internacionale. Të gjitha këto kupa që po ishin në mbrapa tyre janë merita e dy sportistëve tanë të mrekullueshëm të sportit të bëllingut. Ai është zotëri Nusret Taziri dhe vajza ti Kaula Aziri. Përshëndetje dhe mirë se ju gjetëm. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se. Fillimisht faleminderit që i hapët dyrët e shtëpisë tuaj për nesër. Jeni të mirë se ardhën. Zotëri Nusret, po filloj me juve këtë intervistë, me qenë se jeni edhe si trajner i parë i këtij sporti në Kosovë. Dua të pyes fillimisht çu duan mundi kjo pjesë dhe sa e krenohen fakt me vetën që je trajneri i parë i këtij sporti në Kosovë. Faleminderit. Sa jam krenar, për sa jam i pari, është fakt, sepse ky sport në Kosovë ka fillu prej vitit 2012, edhe nga vitit 2013 veç faktikisht janë formu gjitha organet prej federatës e klubet e gjitha këto. Si trener, krenaria është e pashmangshme, po është e pashmangshme kur ti krijon diçka nëse më lejohet me thonë ose produkti i punës tonë është dikush në këtë rast është jo veç ka Ula, po janë edhe shumë lejtarë dhe mos tëmë gjitha klubët kanë sheja fingerprints që i thujnë sheja të gishtavë të mi, sepse ata, kur kemi fillu me bowling, ata i kemi gjithë krejt me një nivel tjetër edhe sot shumica aty në vjën krejt me një nivel tjetër të lojës falë me e. Sa i përket, se bullingu nuk shkon veç teknikisht, se teknikisht e më nëshme kanë lejtarë shumë i mirë, po vynë edhe aja pjesa e mrapa, për shemblë si kur një intervist, nuk është gjithmonë veç na që jemi pjesë e intervistës, po është edhe stafi mrapa, dhe tëtë në bulling, treneri ka shumë ma shumë punë, se sa veç teknikisht. Duhet me ditën në rraset caktume, lojet e topave, 3-4 lojet topave, sene, po qka du me thonë në fund është se une ende nuk më i meni vetën krenar sepse prej pikës A të pika B hala nuk kemi arrit, po deri këtu jëmë shumë i knaqëm sepse terenin edhe mundësit nuk i kemi pasën që shikim sët. Kjo është për mu gëzu, mirë po njerës që jëmë punëtor edhe njerës që dojnë shumë nuk knaqën me pak. Na kemi arrit thuj se gatin në gjysë të rrugës mirë, po ka hala me ba dhe me punu. Zotëri Nusret, ti e fillove vetë kësë sport edhe me qenë se bowlingi nuk ishte në fakt dikë ma për para. Si lindi idea, si fillove, a kishe shoqni apo dikën që të mbështeti fillimisht? Fillimisht, bowlingu ka ekzistu në Kosovë pe vitit 2006. Mirë po nga vitit 2010 ka fillu e në Albi Madh, në qendrën matë frekuentume në Kosovë në atë kohë. Dhe normal na imi shku si gjithë qytetarët e Kosovës, ata që e kanë pa dhe e kanë dasht. Edhe normal një vjet e gjysë kanë vazhdu ashtu. Mirë po njeri kur bënd i qka, qoftë bowling, qoftë një sport tjetër, mrena një kohë e she se jo veç vullneti edhe dashnia që je ka për atë sport, po e shef edhe vete se mund me pas talent për atë sport. Pastaj ato kontrolat në internet se që shluhet kësë sport, apo jem të lujtë mirë, apo jem të bodi shka gabim, e pash se kësë sport është me të vërtet shumë i zhvillum në Evropë edhe në botë në përgjithësi, edhe ka teknika shumë specifike në mrena këti sporti. Ato jënë konë shkëndijat e para, kur unë konë fillu, pas taj garat jashtë venit që jëmë dalë special, veç me marë përvoje dhe edhe me kuptu se qka mujna me banë të armen, edhe ja, ku jemë sët mas 10 vite. Me qenë se trajneri i pare që i ka dhe në fillim, po kujmore dhenat se si luhët fak këj sport të mënyrë profesionale? Realisht, mas hullumtimit në internet, YouTube dihet që është kanali ku për gjithë shka njerës të orientohen,
aty kanë qenë ato eksperiencat e para. Mirë po jo çdo gjë mësohet përmes YouTube-s, se çdo trener ose çdo lojtar kur diçka poston në YouTube, ai nuk i tregon këtë fshehtësit, qoftë edhe ata kur gatuin, nuk i tregojnë gjitha gjanat aty. Mirë po aty u kon piknisja e parë. Pastaj pas 2 viteve ose 3-ve prafërsisht e kom pas në klinik. Dhe më anë që kom shku në trajnim si trener, mirë po pastaj garat, kur kam dalë qoftë në turnamente, qoftë në championshipe, unë kom eksploru. Dhe tëtë kur kom nejtë me trenerat mlaj, kom nejtë me lejtarët mlaj, që nështë e kam pas 30 vjetë eksperiencë, unë nuk kom full për shemë për tema jashtë bowlingët. Mu më ka interesu qësh është zhvillu për shemë bowlingën në shtetin tënë, qësh keni arrit dhe i që tënë, kom ledhë informacionet qoftë edhe regullat edhe ligjet e ligës. Për shemë gjdo herë se unë jëmë konë më një farforme si kur Ministeri Punëve të Jashtme në këtë drejtim. Dhe ma në kom shku, e kom marë eksperiencën e tyne, e kom pru në Kosovë. Në Kosovë dhe e kizvatu. E kom bërë një farloj miksi, kom marë pe si cilit ven, po dhe e kom bërë ligjin që për shemëll nuk mburë nga veqëm, po mburën krejt komuniteti i bowlingut në Kosovë me qka kem kriju dhe më handë dheri tash. Sportet zakonisht po kalojnë në kufi që jo vetëm bowlingi, po se cili sport po i kalojnë ato kufi që shtetet nuk po mundër me i kalu, po sot ka ndimu ti komuna e Gjilanit edhe shteti përgjësi për qytet ta përfaqësh Kosovën në fakt dhe klubin tënë djashta teritorit, djashta vendit tonë në fakt? Sporti është kulturë. Dhe të thëtë, sidomos sportet specifike, sepse sportet tjera pa i ullë dhe pa i nënqmu, ato luhën në Kosovë, dhe më hanë i majnë menë, one, për shembull futboli, basketi, pa dashtë mi përfshi krejtë, tenisi, golfi, bowlingo, janë sporte që dhëtë me pas shumë nivell edhe shumë kulturë për mi zhvillu ato. Nuk përdu me ngritu në sportin e bowlingut e mi ullë tjerat. Mirë përdu me thonë në dritim që është kanë sport që nuk e ka zhvillu dikush tjetër, po e kemi bëna. Sa i përket në arenë ndërkomtare normal që sporti, edhe pse s'po llogaritet ambasador për del që është ambasadori kryesor. Kur na dalëm jashtë shtetit tonë, na me veshje, me ushqim, me gju edhe me sport dëshmojmë që imi kanë të robnum, dhe të se dejtje nuk imi pa, e sët pëshifmi. Kjo është mas evidente, këta nuk mlohet kjo mësa, mlohet dili me dura, a vëdhe nuk më nësh me mlu. Mirë për saj përket, sa në kanë dimu komuna, shteti, në kanë dimu, po mendimin që në e ka dhonë është a shteti edhe komuna, na nuk shumë mujtë me arritë këto. Mirë për, ata në kanë dimu qatë sa kanë mujtë, si pas tyre tash, sa kanë mujtë, aja është punë e tyre. Mirë po, ma mërmenja që na me punën tonë, dhëtë mi të regu shtetit, qeverisë edhe qeverive lokale, që ata mu krenu me neve, edhe nëse nuk në kanë dimu ata sa duhet, për arsye, aty në vëmjau dëshmu se është dashtë këta njerës mi ndimu, se ndima nuk është vonkur, edhe masë, edhe mas 10 viteve, dikujna mi dalë gjumi edhe me dashtë me të ndimu, është e mirë se ardhen, sepse sporti është i pakufishëm, suksesit, këto suksesit nuk jenë asë parat në ashta, po asë fundit, mirë po shpresojmë që në të ardhmen edhe në politikë me ardhë njerëz sportist, sepse veç sportisti din me vlerësu sportistin. Zotëri Njësrat, për ty e dim në fakt sa e vështirë ka qenë, po në duat të apës në fakt ka ullën sa ka qenë e vështirë për ty me fillu sportin e bowlingut në fakt. Po të është marja informacione pa dije, ndështë ka me mujtë me qenë diçka ma e vështirë, si për shambë për babin, trajnerin tem, që shka qenë e vështirë, amë marja e informacioneve prej dikojna që ka një huri ma mirë se ti, gjithë mund ka me qenë halo ma e mirë për ty, se kime di që ka me qenë 100% e sakte dhe sigur të punë që kime bo, do me thonë.
sa të kanë dimu, këto, në fakt, sa të kanë dimu këto informacionet që i ke marë babit, trajnerit, në fakt? Normal, kanë qenë se cila ma e mirë se tjetra, gjithmonë në bazë se cilës të shku edhe të e praktiku, gjithmonë ka shku dhe të bu ma e sukseshme dhe ma e mirë. Edhe suksesi që e ki tani të si një 12 vjeqare, besoj që të bërë më një shumë krenare si ty, si babin trajnerin të ta. Po, normal, për gjdo person, për gjdo sportist, si në sport, si në kultur, si në mësim, si në gjithë shka, ka, nëse arrit diçka të mirë dhe të sukseshme që kanë me të njoftë, gati kretë në besoj për marrë shambë për Kosovën, këtë njerëzit, ka me qenë diçka muni krenore për vetën. Kaula, tani je edhe në shkollë edhe po ushtron fakt po e praktikon bowlingin. Sa është e vështirë dhe sa është e letë për ty me imri dyat bashkë? Po normal, shkolla pa sport ka njerë nuk shkan, edhe sporti pa shkollë nuk shkan. Nëse ti je sportist edhe nuk i dije, edhe pe këtina, sportistit matë mirit më botë me marë një uri, apet nuk i me ditën. Edhe shkolla, edhe sporti kanë të dyja. Jënë dyja që shkojnë bashkë. Ka ulla bowlingin e ki edhe si profesion, po sa shpesh e të bëjan me lujtë për qefët, thimi këtë sport? Rallë herë ndodhë kjo, për shemë në kërjemi me shoqni ose me një familjarë, na nuk mujna mi andër prej ati na lojën edhe mi abon fakt bajat lojën, mos me lojnë me lujtë njërin heq, po për janës tjetër na gjithmonë si lojtarë profesionista, vazhdojna me lujtë me profesionalizëm. Edhe sa shpesh ushtroni, në fakt, kjo pyetje ju drejtohet të dyve, sa shpesh brenda javës ju bjen me ushtru këtë sport? Normal, në seancat servitore, në mënyrë profesionale, shkojnë një ditë po, një ditë jo. Dhe të thëtë në, unë zakonisht e kam pëlqyje planin e Indonezisë që kam përdorë ato janë një 6 femna, ekipi femrave atje, edhe i kam lidhje me to shumë, dhe ma në shkëmbina informata dhe ma në ndimojnë anjën i tjetërin këtë drejtim, ato qysh punojnë atje, sepse tash janë vështuj se nivelin matë naltin të rritjev, ata kanë 3 ditë njaftë fitness, edhe 3 ditë njaftë e kanë bowling. Dhe të thëtë, gjithmonë, një ditë e kanë ushtrime në bowling, një ditë e kanë fitness, një ditë bowling, një ditë fitness. Se fitnessi, tash normal, mështë keshë kuptuat, se fitnessi edhe bodybuildingi kanë dalim shumë të madhë një anim e tjetërin. Bowlingu e lypë detyrimisht fitnessin. Se bowlingi nuk është sport kondicional. Shamull si sporti i futbolit ose sport e tjera përgjësi që dhëtë me vrapu shumë. Mirë për lypë pregaditje fizike, sepse një garë të na, tash për shembull, dhe rasti konkret, në kampionat botënori kemë skuatin me 6 loj. Mirë për ne i CCI, në kupën e kampionëve të Evropës, i kemë 8 loj. 8 loj bojnë gati afer 5 orë që kemë lujtë. 5 orë të heqë mësë më marë me aktivitet, veç më silë nga për qendër të bowlingu të lodhësh. Edhe nga po flasëm, nga qëllimi jonë është me shku kampionat botënor mu këty me rezultat, se me shku edhe mu ardhë ekskurzion, nga s'kem nevoj asë mu pregadit asë kur gjë. Për nëse nga tentojmë me dashtë me ba diqka, atëherë dhëtë me kanë i pregaditun. Po stërvitje tona nuk jenë 100% qyshi folja, sepse nga në Gjilan nuk kem qendrët bowlingut ku mu i mi zhvillu stërvitjet, nga gjithmonë odhëtojmë për në qytetin e Ferizajt në Elkos Bowling, edhe aty majmë stërvitjet. Po të këshëm pas qendrën e bowlingut në qytetin tonë, nështëta që jo ndoshta, se u shprej hagabim, po 100% e këshëm realizu stërvitjen, planin e stërvitjev, ashtu që shdojtë mirë, po në shpresoj që shumë shpejt, në Gjilan kemi me pasë, qendrën e bowlingut dhe ka me pas plët kaula, jo veç kaula aziri, po ka me pasën shumë të rije, të reja, dhe pse jo dhe targeti jo nështë edhe generatën e mesme, dhe ma më pej moshës 20 deri
derin 37-8 ose 14, pse jo, sepse ka dhe senior championship në botë, nuk janë veç 3, është edhe gara për vjetër, ka shumë gjenerata ish sportista, që targeti jem është zakonisht e ish sportistat, qoftë profesional, qoftë amatera. Ata që janë nda pi sportit profesional edhe sot mujnë, sepse trupi, tipi i trupi tyne e përbalan dhe manë me mujtë ata më marë me sport edhe 4-5 vjetë ose edhe 5-6 vjetë, sepse ndamja dhe situata kritike e sportista është kur të kalojnë në penzionim. Dhe manë penzionim, po flasë se ta është dikush mënët me thonë, pa i ka bo 14 vjetë, që ka ljupa i në sport, po në bowlingu nuk është si kur futboli. Futboli ljupë, futboli besa si ta kalejsht 30 vjetë e ma shumë, është trupi që se përbalon atë sport, sepse e përbalon, po nuk më nëshme konë konkurent, se me të nalë, nuk në të nalë kërkush, po të nalë konkurenca, se vjen ai edhe s'më nëshme dhonë, o s'ko produkt më pitea, o guptan edhe largush, e kjo është edhe qëlimi jonë që të e kemi arin, se me gjujtë për guri. Zotrin Nistrat, sezoni i këti sport, në fakt bowlingit, vetë se ka përfundu. Cilat janë ato sukseset e juve, zbashku, i juaje edhe i kaullës këtë sezon? Po, sezoni i ligës bowlingut në Kosovë ka përfundu e faktikisht para 2 mujve, sepse në bowling gjithmonë fillan gjdo shtatorë, fillan sezona edhe përfundan maksimumin fund majt. Arritjet tona janë të shumëta, dhe të thëtë nasë i ekip Are Katana jem kampion në kompeticionin ekipor, kurse unë edhe Kaula në kategorin individual edhe dyshe jem një ashtu kampion, kem fitu kupën, super kupën, edhe unë e kom fitu edhe Master Cupën, ka ula e ka hu për mësysh. Po, e ka hu për mësysh edhe e ka hu për në formën, më i me thonë, edhe pse e ka hu për u kanë krenare, sepse ka zhvillu një loj shumë cigurt, mirë po për një pin, më zgabofsha, një pin ose dy, po për një poen, faktikisht, ka hupën gjysën finale. E që do të thëtë se rezultatin që e ka pas kjo, ato pastaj i kanë lujt edhe 3 luj me zveti, se ka qenë me 2 fitore në finale, i kanë lujt 3 luj edhe nuk kanë mujt një afrua përsa afërmi rezultatit kësaj. Që do të thëtë se kjo, po të kishka lu gjysën finale, në finale veç faktikisht i shku hala dhe manalt mirë, po para përfundimit sezonet ka ula pak ka qalun në stërvitje edhe ajo u pa, dullin pa dëmonë në Master Cup edhe kja e murë një mësim në praktik. Po, pas taj, pas këtynev e kemi pasen edhe kualifikimet për lojra mesdhetare edhe aty kemi fitu të dytë, kështu që realisht kampionat gjithë kohën si këtë vit nuk kemi lanë me na ikë shumë, mirë po edhe vitin e kalum njejt ka ula, o ka në viti i parë që ka kalu për kategorisë të juniorve të seniorët, edhe atë vit dhe më honë nuk ka në kampion të juniorët edhe ka ndërprej, ka fillu në kup të Kosovës të femrat edhe u ka në titulli i parë që e ka marë me nërenë, qysh në paracitjen e parë në kategorinë seniorëve, sezonin e parë ka fitu kupën e Kosovës, kurse këtë vit i ka fitu gjithë titujt përveç Master Cupës. Dhe dhëtë është shpallë kampion me ekipë, në ekipore, në doubles ka fitu me Vita Regjepin bashkë, kupën e Kosovës, super kupën, i ka ikë qyshe cejka dhe maheret pidorës Master Cupa, për i ka ikë me një mësim mirë. Kështu që na i dëshirojmë sukses kësaj vajzës në sezonin e ri edhe një ashtu dhëtë du me cekën se mas këtynë vëtitujve ka gjithmonë benefite. Dhëtë kampioni i Kosovës ku shpallet kampion a e përfatësën shtetin kupën e kampionve të Evropës, kurse a i që e fito kupën e përfatësën shtetin
kampionat botënor, kështu që edhe on edhe ka ula bashk, kemë marrë pjesë edhe në kupën e kampionëve të Evropës, aty luhet në individuale, edhe në kupën e botës ku luhet në individuale. Kurse garën e fundit për Mediteran që kemi fituar, aty luhet në formatin 2 meshkuj, 2 femra, edhe sistemi që shluhet atje është të qashtu i regullum që do të me marrë pjesë gjithqysh 2 femra dhe 2 meshkuj, kështu që edhe aty unë edhe ka ula jemi fitus edhe do të përfaqësojmë Kosovën edhe në lojra mesdhetare. Shpresoj edhe jam i bindën që kemi më këthy me sukses, sidomos unë për vete, sepse nuk kam qenë këtë nivel të lojës deri tani, se pandemia ka posë shumë të këqia, për ka posë edhe të mirën, kuna i kemi shfrytzu edhe me një farë forme, kemi zbulu një formë edhe një sistem të ushtrimeve në shpi, pa shku në qender të bowlingut. Heq edhe aty ka ula veç të ujse më i me thonë 80% e ka ngrit nivelin e lojës, mirë po edhe onë një ashtu. Kjo ka me qenë një pasqyre e mirë për të dytë neve se si me vazhduhe nga sezoni arshëm, ose si me vazhduhe në tarmën në bowling, ose mi pa pikat se ku kem dëpsi, ose ku dhëtë me punu në mashën, se nivelli evropian dhe botënor është në qasisoj sa so që ti e zbulon që do të mirë, ose që do dëpsi që e ki. Zotërin Israt, të me qenë se ti je më gjatë në këtë sport, a mund është me cilësu një vetë që ka qenë më i sukseshëm për ty, apo është kjo viti që jemi tani edhe është më i sukseshëm për ty dhe rritashtë? Ma ke bo një pytje shumë interesant. Zakonisht i bëhet kampionav, po jo super kampionav. Sepse kjo është viti, kjo viti i tretë, kjo viti i tretë që unë i fitoj këtë titujt. Se cilin titull që ekziston të imin këtë farë? 2020, 2021. 2019, veç në ekipore nuk kam qenë kampionin, më kam venin e dytë. 2020 i ku marrë këtë titujt, veç Master Kupa më ka ikë që së në ku marrë, po kurse këtë vit i ku marrë krejtë. Ma nuk ka në treta e vërtita, kështu që unë nuk mëj me dalu një vetë, sepse kej titujt jënë. Normal kjo vetë ka qenë me i sukseshmi, sepse Master Kupa, si kur vitin e kalum që nuk e kom fitu, e kom marrë. Dhe ma në 2019, venin e dytë e kom pasë në ekipore, këtë vetë e kom pasë. Dhe ma në realisht logaritet për një titull, që është faktikisht i kompletum, komplet vit i mirë, po unë edhe ashtu e kam nofkën njeri rekorde në Kosovë, kam rezultatin matë madhin se maksimumi o 300 pikën e kam 3 herë 299, bilin janën për i tyneve kam gjatë ligës të lujtë që dhe tëtë është krejtë është adrenalin tjetër edhe, se në kur jetë të stërvitë edhe me bo rezultatin e madhë, je i qetë, po kur jetë të bo gara, me bo rezultatin 299 është pak problem, kështu që përsa të jam gjallone, rekordet e mija më thujo, dikush. Masit shka jene, tani në ti thejnë kejtë sa problem. Besoj që ka ula, ka më kona, jo që ka me të aty rekordet. Unë e mendoj që ka ula, kam i arrit rekordet, edhe kam i arrit që i thojnë këta achievements, dhe më honë arritjet, mundet mi bakje që nështa unë më i mi po veçandër. Shemull, kjo mundet me lujten në PWBA, që unë s'ku mujt me lujt në PBA, ose kjo më në të nestra me konë kampion bote pa problem që unë jo që se synoj, por është diçka që nështëta me më thonë sada, a ki me arrit është, unë e punoj për ato, mirë po kjo e ka shumë të sigur, qoftë në Evropë, qoftë, unë menej që ka ula, synimet e ka ules nuk janë mithy rekordet në Nusret Hazirit në Kosovë, është menej që kjo dhëtë me arritën diçka shumë matë madhe. Kështu që pse jo, po sa i përket të Kosovës janë të parritshme. Unë shprej dëshirën të së paku ta dëgjoj nga një rast nga se cili prej jush, një moment si kleshëm ose një moment shumë i mirë gjatë gorëm, ose dhe ajtë më pak i mirë kër ju keni dujtë në fakt. Mone, rastet
kançme të pakançme në aktivitetet sportive ka gjithandej, po që kësha mujt me vequ një në gara internacionale, po brenda Kosovës edhe një jashtë. Kë brenda Kosovës është kur në 2017 veç isha i pesti në renditje. Në finale shkojnë gjithmonë top 4. Edhe ma konfirmun se në lojën e fundit, në gjujtjet e fundit, ti veç je hi i 4, ti domon je në top 4 më të mirë. Edhe një farë gëzimi i madhe jashtëzakon shumë normal, ishë unë luj në finale shumë ma agresiv dhe ma mirë se sa kur luj në kualifikime. Mirë po dhe tjerë të gëzun shumë, e në fund dulë se me handicap Adilja e Turqis hi një 4 ta unë meta i 5, dhe ma nuk kanë një goditje, a vëdhen e madhe që unë e logariti si jo shumë e këndshme. E dyta është në garat në Sofje në 2016, kur në mesin e 380 lejtarve internacional për Evropës edhe në atë vit ka posë edhe për Amerikës, është bile Hall of Fame Brian Voss, ku faktikisht dy lojt e fundit unë e hupa vendin e 11, e ju mba ati e mundër me hi 45-ti, kurse ishke shumë date veçanë, se ishe edhe turniri i fundit që dhejka i me ma mësë me marë pjesë nga ara jashtë, edhe ajo u konë nuk e dias shikum ledhë pa isjet topa, ti kum shtinë qanë, shikum dalë jashtë, nuk di, dhe vanë se u konë shok, se u konë një garë, tash paramendoje një djali ri, mas 2 vjetë e eksperiencë me dalë me një gardë t'ilë dhe me hi 380 lejtarë, që tash kur pi përmeni, po hala po emocionona me kanë i një mdhetit që i bjen, dhe më hanë, sa pi bjen aty 369 lejtarë milion mrapa, dhe në është të kom pak ma eron, po kur se arroj, kur erdhë Brian Voss edhe tha ki mu mësu, tha ti me kësisene, edhe ti ma mërmenja tha që ke mësu diçka, peksaj, në thash po, këmësu, po, mu patën ku që fashe talë, mu patën po. Kaula, a ki nëj moment ciklat shumë, ose nëj moment që ka qenë shumë i gëzu shumë për ty, dhe prej gëzimit nështëta nuk e ditë që ka me bo në atë moment? Po, normal, se nuk kom pas shumë eksperienca ka pas bo, bidu me thonë pe 2014-ës, une pe 2013-2014 edhe une veç këm fillu me lujtë sa për qef, pastaj në ligën profesionalit bowlingut Federatën e Kosovës ka qenë edhe babi e përmendi kur në ligë ka qenë duke i bu prej 300 pikve ka qenë duke i bu 299 pik edhe unë kam qenë ofër këti edhe unë emocionona shumë shpejt se normal edhe jam ma e vogël edhe prej emocionem nuk di shanë go. Edhe prej zinë që vitoj babi. Pastaj kuj ka rendit njim, 10 straj ka rend, edhe pastaj ka dosht edhe 12 për me mbri maksimalen. Edhe taman kure ka gjujten, unë e thash adin e ka bo strajk edhe u kryu ma puna, kure ka gjujt ja kalon një pen, edhe unë ja kum njës me kajt, pe sikletit. Amo normal, ju më gëzu shumë, për shkak që ka qenë një arritje madhe, dhe unë e besoj që ka me bo, amë për babim tam ka qenë një arritje shumë e madhe, dhe pe sikletit e këmë fillu me kajtë. Edhe shumë krenare në atë momente, edhe tani, në fakt, për babin. Të dashur me, që tani është koha të falenderojmë sponsorat tanë. Laboratori BioEng. Në laboratorin BioEng mund të kryeni analizat biokimike, dermatologike, hormonale, tumor markerët, analizat e urinës, parazitologike dhe të alergjisë. Në laboratorin BioEng kryen të gjitha analizat e gjakut për mes aparaturave me të sofistikuar dhe stafit me profesional. Në laboratorin BioEng kryen të gjitha testet për COVID-19, si dhe testet për rutem të cilat njihen tërkomtaresht. Rezultatin e tyre mund të merë një mbrënda ditës. Laboratori BioEng gjendet në rrugën Sadulla Brestovsi, numër 17 në Gjilan. Laboratori BioEng ju uron shëndet e mirë.
Të dashur me, që gjindim i tani në pjesën e dytë të personin, këtu mbrapa me e janë gjitha ato kupa, gjitha ato medalje, ato mirënjohje që i kanë fituar të dy kampion të bowlingut. Zotëri Nisret, gjithë të kupa, gjithë të mirënjohje, qka dje nërmen kër isha gjithë këto? Po, mas këty në titujve është një punë shumë e madhe. Një bagaj shumë e madhe. Një punë shumë e madhe, gjatë një lodhje, sepse këto të bukra duken, po është një rrugë shumë e gjatë. Për me fitu shumë e mëndimshme. E mëndimshme. Po, prej vitit 2015 deri tani, është e vërtet që janë grumbullu shumë. Mirë, po, është krenari, kur puna jote finalizohet me tituj, është diçka, titujt janë në senët kryesore, si lodrat që i kanë fëmija, që i rujnë me shëtë. Kjo është finalizimi me tituj, është kur finalizohet puna. Puna jote, në fakt. Nuk ka qysh finalizohet ma mirë, se sa fitimi i madhë i numër, në numër i titujve gjdo vit. Normalë, shumica atyre janë të fitum prej vitit 2019 e këndej. Me numër matë malë përshkak se kam fitu shumë tituj gjatë 3 viteve rallazi. Kurse prej 2015 dhejtë në vitin 2019 i kam krejt tituj, po qdo vit nga një. Në vitin 2015 kam qenë kampion i Kosovës, tani 2016 në fitu si kupës, tani super kupës edhe master kupës. Kurse tani, kur jam sova dorën, që 3 vitë e rënë, faktikisht nuk më lanë edhe shumë me mikë tituj. Ka ula se fundi jesh pol edhe si shpresa e vitin nga komuna, fa nga kryetari komunës qytetit Gjilanit. Që shunit a ditë kur është pol e shpresa e vitit për gjithë sportist këti qytetit pa? Po normal, si gjithë sportist tjetër rendime krenare për punën edhe për djirësën, që shta dhe Bobi si mbas gjithë këtyn e kupav ka më konë puna e lodhshme edhe djerë sa cilën e kemi dhonë na, të më thonë. Zotëri Nisret, sa është numri i gjithëtyrë medale kupave, në fakt, për afërsisht? Në total, edhe të mija të dhe të ka ullës, të kalën sigurisht 30-31. Ka ulla i ka gjithësej 8. 8 ose 9, nësë ka bofsha, kurse të mija të janë. Nejse, këtu ka përshemull. Jënë përbashta se jeni një grupë. Po ka përshemull kualifikime se titujt dalojnë. Përshemull ka titull, përshemull kualifikimet për Mediteran, kualifikimet për kampionat botënor. Ato titujt janë, po onë i veçaj përshemull titullin kampion të Kosovës, kupën e Kosovës, superkupën, masterkupën, se janë baza e ligës edhe përshemull titullin kampion ekipor që është për mu shumë i vlefshëm, sepse duhet një grupë prej 3 ose 4 ose 5 lojtarëve bashkë mu koordinu për me fitu atë titull. Edhe njëkosisht edhe në doubles, në dyshe tash që është se ti më shme kanë shumë lojtari mirë, po partneri jëtë me lujtë dëpt edhe dëmon në individualit i kështë fitu me atë rezultat, po në doubles nuk mujtë se lujti dëpt partneri. Mirë, po më zgabofsha janë ofër 15 pasi tituj që kanë vlerë matë muave të. Normal, ma i veçanti është titulli kampion 2015, sepse është kanë edhe viti i parë kur ka fillu liga profesionale. Fytis, faktun e desha ta bëj prej fillimit që dullur në pjesën e dy se cila ka qenë kupa më vlashme për ty, po që e përmendë? Realisht është e veçanti se është titulli i parë, po njëjtë në kohë është historik se është edhe viti i parë kur ka fillu e kur ka fillu e Liga e Kosovës, kështu që ajo datë mave që e bën një ndërtituj të ma të veçantë. Po, për ty ka ula, cila është kupa ma veçantë që te ke marë prej fillimit temi karierës tënde? Po, për mu janë dy prej tënve, po e para, do me thonë, fillimi karierës tëmë si ka ullë, ka qenë kampioni Kosovës në bowling në vitin 2018, 2017-2018, që ka qenë suksesi madhë për mu shumë, edhe ka qenë kupa ma e veçanta për kejtëve. Cila prej tyre është ajo kupë që te ke marë, që posa e përmen dhe fakt? Është kjo,
kampion i Kosovës në bowling. Do me thonë ka qenë i viti 2018 edhe kupa ma dhe qanta. Do me thonë prej fillimit. Unë këtu i pashe dhe ata topat e bowlingit. Se cili për tyre sigurisht e ka ose një kujtim ose e ka një themi një veçanti shumë të madhe. Po filloj me Kaurën, cili është topi që te ke lujtë ose ke fitu në ashta ma shumë se 2-3 gara me ato bowlingit? Po, këta tre janë topat e babi, do me thonë. Ky posht është topi që kam përdorë unë, do me thonë ka qenë topi jam i parë reaktiv, me cilën unë kam fillu, do me thonë, me lujtë me ta, edhe ka qenë top që më ka pëlqy shumë. Edhe të ka si fatë, sigurisht. Po, normal, edhe mbitet aty për me mbaj kujtim edhe që kur tashe ma zdisa vite do me thonë me më kujtu aty dore të topi ka fitu tituj dhe më onë është thonë topi se e përmeni reaktiv që ta topat dalojnë topat që lujnë njerës zakonisht në përqendrat bowlingut janë topat pej plastikës kjo është të preaktiv dhe më onë ajo e feja që e merë janë topa special, profesional. Dhe me thonë se cili topa është të ndryshe për i titre. Ka aromën, kë harrej me përmenë që i ka pëlqyë dhe aroma, se këty në topa vjavë, kër i prodhojnë, javëllëshojnë një aromë, i vjajera si... I qëndron gjatë, dhe me thonë. Po si parfeme, ka asene njona pëj seneve që i ka përmenë gjithë që më pëlqenë është edhe ajo, po normal ka fitu tituj, ka fitu tituj. Kurse te onë, kë topi i gjelbërt, edhe këtë topi i në gjyrë bëjgjak të mbrapa që janë, këta janë topat dveçantë se këmë fitu tituj të parë, thuj se me ta, kupën edhe titullin kampion të Kosovës, po ka dhe pi aty në rekuizitav që i rujna për historit keqe, njënën për tyneve ka i topi poshtë atje. Qka të kujton, qëfar historie ka këtë top për ty? A i mi kujton dy sene që i kam si bazë edhe për lejtarë të me, sepse gjithmonë njëri për i dështimit mësën, e para, e dyta, a i top ma ka hupën venin e 11, ndoshta dhe ma shumë, sepse ajo ka qenë në renditja për me vazhdu tutje për finale, se nështë a kësha mujtë me arritë edhe ma shumë, në mesin e 380 lejtarëve, do të ka qenë në garde jash zakanshme, edhe performanca ati e keqe ka lëshu prej 230 mesatarës në loj me ra 160, kështu që atë të pse arrej me cilin topi këndru këta e historik me ki topin tjetër jem kanë të lujtë edhe u kanë të reagu shumë mirë po nuk e di asë dhe asë i ditë se kuptoj po kjo është eksperienca kur një pej arsyjeve dhe prej kshilave që ja vjep lejtarve të mesa dështë që kur me topin që jetu lujt nëse është të reagu mirë qofte dhe lojën e dytë e tretë e nësene mësë me bëndë ryshime pa e pasë topin nuk bëndë ryshimet edhe nuk po reagam prapë nuk po ki sukses atër ndërvo topi kurse onë në atë ko e pa të ndërru si kur e ndërë njëri e bëndë ndryshim me të nime a e ke pa ke një që do të në lojën e tretë me ndru topin, mirë po topi o të ragu, po të e ndrën. Edhe aja ma ka dhonë një mësim, që ata thash jenë dy. Që mos me ndru hera. E para është që ko marë një mësim të ma, dhe dyta është që ata sërë të asha është si kur shë një vend ku ke bo aksidente. Dë me thonë, sa herë shë atopin braba ti, gjithmonë, thë, asë kur ta kësha që këtë lojt dherë në fond, edhe nërsa isha shpallë kampion në datët. është, qashtu që shpethu ti, është në regullë mirë, po, shpesherë këmë thonë ato, mirë, po, mësë të kësha bo, jashtë edhe një pytje tani, asë i thëmë, po, mësë të kësha ndru, nështë ta mësimin që e ku marë atëherë, e kësha bo gabimin me najgarë shumë matë rëndësishme kur më kishë deshë mas shumë të mirë, po është mirë se atëherë u ka në veç filimi i karierës, kështu që gabimet në filim të karierës janë shumë dëbi prurse për tardën, sepse diçka tjetër është kur ninë për një gabim, diçka tjetër është kur e prejkë atë, ose kur kalëna për atë gabim. Kështu që kjo vitrin është pëllot me kujtime. Pëllot me mundë dhe kujtime, sukses. Shpesherë diskutojna me Kaulën se nështë do të me investu halo.
Për me rritë. Me e rritë, me kol. Shpresojmë që tash të në kampionatin evropian edhe ato botror. Të ketë sigur të një vend për ato që do vinë. Për ato trofe, na i hekëm këto ketë me një anë, jo që këto i nënvlerësojmë na, sepse mësë me paskon liga, edhe mësë me paskon shteti ku jemë, na nuk ishëm kon këto ku jemë, po normal se ndrysh është me bogara nacionale, ndrysh është me bogara internacionale. Dhe ato vesh ai që nuk është sportist edhe nuk ka garu, nuk din me dalu. Ajo është ato janë normal të veçanta mirë, po këto Këto janë edhe matë veçanta me një aspekt për njëve se janë tonat. Zotrin Nisrat, përveç kampionatit tani e cikë dhe vetë që të mbahet fillim të torit edhe në fund të torit, doa di cilat janë planët e tua edhe të kaullës për sportin e bowlingit? Planët tona momentale janë me pushu pak, se kemi pas një sezon shumë është kam një sezon shumë i ngarkum. Normal, bone kom e vazhdu me qenë si lojtar, jo me kalu në atë pjesën e trenerit edhe me lanën, se kam hala shumë me lanë si lojtar, për një të nko edhe si trener. Normal, qëllimet dihet një sportist që i hingarës me qëllimet tëllëta, a i kur në largë së në mëri. Normal, mirë, po fokusi e më është generatat e reja. Dhe më hanë të ardhmen, unë e mendoj e cika dhe ma herët që mendojnë me kim planin me ba dhe edhe qendrën e bowlingut, edhe unë e mendoj edhe është onë dhe rejemja me punu me intenzitet shumë të lartë me tri, sepse tjetër shka është kur arrin me ba diçka ti, si lejtar, tjetër shka është kur ti e detyran dikan me mërija, dhe më hanë të bahësh mentor i ti, trener, dhe ma në udhërëfys i ti. Kur ti e mësën dikën me bo, njëjtën gjatë që i ke bo ti, është krenari shumë e madhe se sa kur e bën vetë, se vetë e bën vetë. Dhe të të është diçka më nëshë me pas cilësi, me pas talent lindën, mirë po, se neve në bjenë dorë, si trenera në bjenë dorë edhe lejtarë që në është ta fizikisht nuk kjenë gjendje me marë me sport mirë, po në atash nuk mujmë mi thonë të shka se së mënë me lujtë të hajde se ki talent na gjithmonë pe i si cilit e nëzirëm maksimumin normal. Në tarëmën është qëllimi e më është me bo kampiona sa më shumë. Edhe ato në kitë Kosovë, një veç në gjilanë se ki cilësi e kemë në gjilanë gjitë përmdo këtë jemë të vetëmi që kemë, që qka e kemë, kemë qef kejve. Jo kemë qef kejve, më javë mësu pa dalim pikajt, jeshtë edhe kjo më bënë shumë krenarë që jemë i gjilonit. Sotërin Nisrat, me sa diki edhe dy djem, ka ulla e morë sportin e babi, dhe me thonë bowlingin, po dy djem të tjerë, apo me ndonë që dhe ata kanë me lujt bowling, apo kanë zhidhë me lujt dishka tjetër, vetë se sport? Po në nuk më pëlqen ideja e prindve që dojnë mi detyru thëmijën me konë gjithqysh një futboler, me konë gjithqysh një mjek, ose një mjek me konë futboler, sepse ata shtikerat këtu në bursat e telefonit Amerikanë edhe Evropian me 3 edhe me 2, së mund me shkua i Amerikës në shtikerët e Evropës, a vëdin, shtu që une nuk jam i tharja sajna. Ka ula, ka kalun në qendrët bowlingut njejtë si kur Gjunejdi edhe Nadi. Po kjo e ka pasat në volnetin edhe ka dasht më marrë. Jo që kjo ka kalun bowling kohë ma shumë sa ata. Po ata dy lujnë bowling e kanë qef, po Nadi për shemull është i prim ma shumë ka futboli. Unë nuk jem konë bowling gjithë, jem konë edhe një ishë futbolist. Gjunejdi është në basket, po kur e pyti, thot, doktor, kështu shë... E po, ndrat e fëmijëve. Unë kam qef, po normal, fëmijit nuk du të më marrë shumë serios, përveç në sport, nuk du të më marrë serios në dëshirat e ty në mirë, po unë me ndëj mi shty edhe mi përkrah ata, ku dë që ata e shohin se mujnë me dhonë kontribut. E komplet një familje sportist, ndoshta të ardhmen me ju e realizova intervistën sot, po me djemë të juve ndoshta dhe mas 10-15 vite që mund me qenë kampiona në fushën nëse
Po, futbolista. Po, kjo është diçka relative, kështu që me neve po se po, e me ata, ato nuk dihet. Do sa që janë sportist. Po, kjo punë është, me neve kemi bërë intervista pet, sigurisht, kurse ata, se cili e merë ata që punam për ta dhe meritën, kështu që në kofshin sportista e kanë një babë sportist që i përkra, nështë ta unë e kam edhe një vullnet pak ma shumë, se nështë ta në kohën kur jëmë kanë unë një futbolist shumë i mirë edhe shumë i kërkum në qytet, nështë ta nuk unë pasë përkrahi atë shumë, jo që dikush nuk ka dashtë, po jo detyrimisht ti e përkra dikën vetë se dënë se s'dënë, është në varët shumë se sa jadin në rëndësinë dhe sa ki informacione për atë punë, se njeri zakonisht kër nuk ka informacione edhe nuk din shumë edhe zakonisht nuk ka interes me përkra. Normal që aja është edhe një shtytje shumë ma madhe për mu mi përkra, jo vesh fëmitemi, po gjithkën që e shëfë se ka talent në ta, unë jam pi personav që Majlinda Kelmendin s'kam qef me përkra dhe me nga masasajna veç kur u bo kampion, kom pas qef me përkra dhe para se më kam kampion bote, kështu që bashk kur bo në kampion, unë s'kam qef fort me nga masasajna. Ta shë bënëm kampiona dhe ta shë kejtë ofër. Kejtë edhe kejtë femnat në i mujtën, po dalin që femnat në Kosovë, ma të zëtë se me shkejtë. Qa me bo, shqyqër si i kjena. Zëtri Nistrat, unë të falenderoj shumë si ty, si ka ullës për kohën që gjatët për njëve sot. E na shpresojmë që masit bu një kampionat botës, me u taku apet edhe me realizu një intervjist. Si kjo e sotit, vëqë kupat me u kohën materia dhe ma suksesëm se që cilë në hejma shumë. Gjithësë si fa në djerit shumë për prejuve, për mështetjen dhe punën që po e bani si në kulturë, si në sport gjithkon, kështu që shpresoj që edhe herave tjera me suksese tjera. Falim diri shumë për juve që po në adhoroni një krenari ka së të madhe me suksese të juve gjithkon ku përshkanë. Ashtë ndirë edhe knatësi jone. Falim diri shumë edhe për i teje ka ulla që ishë me njëve sot. Falim diri edhe për juve, knatësi që ju patëm. Falim diri shumë. Të dashur me që ishte kjo intervista me kampionat e shumëfesht të Kosovës, pra me zotrinë Nisritin dhe Kaullin, e deri në emisionin të në të radhës, në miru të kufshim.